Duke qenë se të paktën nga pamjet e drejt për drejta, shikojmë se policia thonë që të dalin të gjithë vëzhguesit jashtë. Paktën ky është perceptimi, megjithatë do të kemë mundësi që të lidhem me Arditin për të kuptuar diçka më shumë. Ardit, lutem thuaj, urdhri i policisë ka të bëjë me të gjithë vëzhguesit apo vetëm me ata të Partisë Mundësia, sepse po shikoj se po tentohet që të dalin të gjithë jashtë. Atëherë Ilir, Po. është një vendim Ilir, nuk e di nëse më dëgjon. Të dëgjoj shumë mirë. Po mundohem të shpjegoj që është një vendim i KZAZ-s dhe tashmë policia është duke proceduar për të nxjerrë jashtë të gjithë vëzhguesit, të gjitha subjekteve politike. Në këto momente kam bërritur edhe kryetari i Partisë Mundësia, zoti Agron Shehaj, që ka dalë në do të gjejmë këtë komunikim. Është deputet. Një sekond. Agron, janë votat e hapura. Mbi tavolinë po na nxjerrin jashtë. Një sekond, ju lutem. Duhet na triq një zvarr. Duhet na triq një zvarr. Ta dini këtë. Jo. Nëse duhet për të na nxjerrë nga këtu, duhet na triq një zvarr. Mua, dakor, ju zbatojmë, do na triq një zvarr sepse po viden votat. Atëherë, ne jemi këtu vëzhgues, kemi vetëm një të drejtë. Të jemi vëzhgues. Dakor, nëse shikoj një parregullsi, duhet e sinjalizojmë dhe duhet na tregojnë që votat tona nuk po vidhen. Nuk kërkojmë qiqranell, nuk duam asnjë privilegj asgjë. Një sekond, ku është urdhri? Më trego urdhrin. Më trego urdhrin. Është pa ligjshëm Agron se ne janë kuti të hapura. Po falë më ta tregoj sa lexoj me prekje. Ka ardhur urdhri. Pse duhet ndërpritet? Çfarë ka ndodhur këtu? Ka pas një incident, ka pas një konflikt, çfarë ka ndodhur? Një minutë se i duhet arsye këtyre. O shefi. Lexove urdhrin thotë. E di që flas me një njeri shumë të nervoz. Të lexoj urdhrin. Respektoje policinë. Respektoje policinë. Respektoje se nuk dalim kokën tonë. Do ta japim urdhrin çdo gjë. Ju lutem. Do kuptoj. Japin, nuk futem në detaje të thella. Çfarë ka ndodhur, mos e këtu ishim gjithë në rregull. Gjithë vëzhguesit duke pa votat, s'ka si problem. Për shpjegim ne. Po pra si shpjegim, po ka i konstatim për çfarë është bërë. Mund ta lexoj urdhrin? Kanë ardhur shkatësime. Kjo është turp. Jo, janë votat mbi tavolinë. Cila ku janë? Cila është kjo? Jo se do ditë tjetër e tërë. Cila është kjo? Atëherë, Ilir, ka një situatë kaosi në këto momente me përfaqësues të Partisë Mundësia dhe përfaqësues të Partisë Demokratike që në këto momente kërkojnë llogari nga drejtuesit e KZAZ se pse është dhënë ky urdhër dhe ky udhëzim ndaj policisë për të boshatisur sallën e KZAZ dhe për të nxjerrë jashtë u anullua. U anullua? Jo, vazhdoni për jashtë, gjithë për jashtë. Gjithë për jashtë. Letrën që keni në dorë? Gjithë për jashtë. A mund ta kemi përballë kameras? Arsyeja nga kamerat. Arsyeja cila është? Çfarë ndodhi? Ja lexoj. Po më jep mund ta lexoj. Lexoj. Po pritni një sekond. Sekret. Po prit do ta lexoj. Po lexoj, ha. Ishik në Atë çoj gjykat. Një sekond. Kush janë të paautorizuar? Kush është i paautorizuar këtu? Ne, policia. Kush është i paautorizuar më? Thot, largon njerëz të paautorizuar. Kush është i paautorizuar? Kush është i paautorizuar? Kush është i paautorizuar më? Kandidat. Më fal, jemi kandidat. Kush është i paautorizuar? Ore më fal, urdhrin. Ti shumë mirë që po jep. Ore urdhri, cilin urdhër? Kush janë të paautorizuar këtu brenda? Dilni për jashtë. Ata që thotë KZAZ thotë këtë gjithë për jashtë. Urdhri thotë, largoni njerëzit e paautorizuar këtu brenda. Këtu s'ka të paautorizuar, janë të autorizuar. Janë të gjithë me bexhot e kësaj. Ja. Kandidat. Ai thotë zotria. Të gjithë jemi të autorizuar, kandidat për deputet. Keni qenë prej fillimit. Po, patjetër. S'ka asnjë pa autorizuar. Tani arsyeja shumë e thjeshtë. Ka vota, po kërkojnë të quajnë votat tona të pavlefshme, nuk na I tregojnë votat e pavlefshme, I kanë aty në tavolinë. Urdhë? Njerëz thotë janë 7 pa. Nuk kuptova. Njerëz thotë janë 7 pa. Unë nuk thash as 7 as 10. Po them çfarë thash. Okej, më fal, po. Njerëz thotë janë 7 pa. Po? Pastaj dolën 3. Tashi
Ato janë pak më të zbeta apo pak më të errta? Na i tregojnë, thjesht. Shkletet të votimit, kanë dy bulat, I kanë gjithë. janë konstatuar të problemet. I kanë të gjithë. Tani çështja është që nuk i tregojnë, i kanë aty te tavolina nuk i tregojnë. Vin polici thotë, duhet dilni jashtë se kam urdhër. Urdhri aty thotë po. Po, ju jeni Sekretari, ka marrë një urdhër. Është në Alex Neçaj. Si e kalon? Kryetari i KZAZ numër 40. Gëzojmë. Ju jeni, unë jam Agron Shea, jam kryetari i Partisë Mundësia dhe kandidati për deputet. Suksese. Mundemi që ka zonë sigurisht 7 vota që janë të Partisë Mundësia dhe sipas jush janë të pavlefshme se kanë një ngjyrë të çuditshme. Ke gjithë fleta e votimit pas ka një ngjyrë të çuditshme. Pastaj na thënë që nuk janë 7 po janë 3. Thjesht kërkojmë të shohim, mund na i tregojnë cilat janë këto dhe cila është arsyeja pse janë të pavlefshme? Kjo është ajo që kërkojmë ne tani. Përveç kësaj na vjen një urdhër, keni dhënë një urdhër që na largoni gjithë jashtë?